Zoti Kryetar, koleg deputet, është një gjë shumë pozitive që jelia sot kësaj praktike të re parlamentare për zhvillimin e një seance dedikuar posaçërisht problemeve të qytetarëve dhe komuniteteve të zonave tona elektorale. Let shpresojmë se kjo do të shndërrohet në një praktikë të shëndetshme dhe të dobishme parlamentare. Tërmete me intensitet të konsideruar goditën një pjesë të vendit, ku bën pjesë edhe qarku i Tiranës, deputeti Sëcilit Uniam dhe më specifikisht edhe njësia administrative nëmër 10 e bashkist Tiran ku ushtroj drejt përse drejti vërpëntarin për fajsuese. Pavarësisht se dëmet materialet të shkaktuara në këtë njësi janë më të vogla se ato të shkaktuara në pjes tjetër të teritorit, përsëri përbën një shqetsim për personat që janë përbalur me to. Ndaj po ndjek me interes masat e mara nga qeveria dhe insionet vendore për t'i adresuar në kohë dhe më përgjësi reale problematikat e kryuara në zonën time elektorale. Qytetarët kanë vlerësuar shumë pozitivisht reagimin e qeverisë dhe veçarisht organeve të qeverisjes vendore në Tiranë. Tashmë ata presin të, të shohin realisht eliminimin e pasojave, siç edhe është premtuar. E vlersoj të domosdoshme një transparencë shumë të mirë dhe më serioze lidhur me pasojat reale të tërmetit në shkallë vendi, si një përgjegjësi ndaj qytetarëve, por dhe si një pasqyrë serioze përballë inflacionit të fjalës online, por dhe mundësisë së abuzimit. Mendoj se jemi në kohë ta bëjmë seriozisht gjë nëse duam të jemi serioz me njerëzit, por dhe me përgjegjësitë tona publike. Gatorve dhe ditëve të tërmetit dhe në javën post-tërmet, na ndodhin shumë gjëra të çuditshme. Pa të momente ku ndiem kufirin e jetës reale, frikën dhe shqetësimin për familjarët, pa mbidhimbjen e sytë atyre që dëmi i shkaktuar ju prishi qetësinë e jetës së përditshme. E lesoj shumë këto momente natyrshëm shqetësimi njerëzor, solidaritetit të asajave pa të shfaqe edhe marëzija e zakonshme politikë, për të bërë politikë me tërmeti. Dhe të samë keqa akoma, që menduria e një pieset të vogël të medias për të shërbyër padronit politik, apo edhe për të bërë pazar klikimesh në pazarin mediatik. Ka ardhu koa që për mes fuqisë ligjit, aktet të tila të ndëshkojnë, kjo është përgjëjsin dhe njerëzve, por dhe një mësimi mirë për përgjëjsin dhe të vërtetës, si detyrim me interes publik. Dikush e qëhet këtë të tërmet i mirë me ne, ishin vërtet me fatë, por nuk duhet mbetet tu, do të ishte një gabim fatal. Êshtë momenti për një reflektim serios dhe të përgjesh. Tërmetin, ashtu si dhe shumë fatkesit e tjera natyrore, nuk mund t'i parashikojmë, por dëmet e mëdha mund t'i parandalojmë. Qeveria do t'i bëndë një shërbim të mirë vëndit, nëse, nëse në reflektim të kësaj që fari përjetuam, dhe nevojës për të vrëbalur metot të përgatiste dhe bënde shumë shpejt publike një strategi të qartë reflektimit të shëqyruar me një plan serios veprimi. Mësë pak, është domosdoshmëri nevoja për dokumentimin shkencor të dëmëve, a zhurnimin e hartësizmiket vëndit, në e një analize shkencore për të përcaktuar zonat problematike që s'jellin rrisje të mëdha nga tërmetet, për shkak të ndërtimeve të palishme, ashtu si edhe për digat, urat, rezervuaret, shtesat e kateve dhe objekteve pa të cilësi të legalizuar atashme e të tjera dhe tila. Kemi të domës doshme për të ringritur apo fuqizuar institucionet shkendësore të këtyre fushave. Përmisimin cilësisht të kuadrit ligjor dhe institucional për regullat e ndërtimit, kontrolin e ndërtimeve, përgjësit ligjore për kasë që ndalojnë dhe ndëshkojnë ndërtues të lejet palishme, mungesën e apsirës për gjëndjet dhe veprimin e emergjensës në situatat tila, por dhe miratimin e protokollave të reagimit të njerëzve në fatkejsit të tila, si dhe komunikimin publik në raste të kësaj natyre. Kytë tërmet i mirë në paralajmëroj, në, në duhet tashmë të veprojmë, nesër mund të jetë shumë vonë, palenderit.